Arbër Çekaj, personi që dyshohet se porositi nga Kolumbia 613 kg kokainë do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ky ishte vendimi i gjykatës së krimeve të rënda për 40 vjeçarin, i cili u ekstradua nga shteti gjerman mesditën e 19 shtatorit. Pronari i kompanisë Arbër Garden e priti masën e sigurisë i qetë dhe i qeshur. Avokati Max Haxhia kërkoi një masë më të lehtë sigurie për klientin e tij, me pretendimin se Çekaj ishte porositës i bananave dhe jo i kontenerit ku u gjet kokaina e fshehur në dyshemen e tij. Arbër Çekaj akuzohet nga prokuroria krimeve të rënda për trafik të lëndëve narkotike, pasi në mars të 2018 u zbulua në portin e Durrësit 613 kg kokainë. Nga hetimet rezultoi se 40 vjeçari ishte larguar nga Shqipëria 3 javë para se të sekuestrohej kokaina. Ai u shpall në kërkim nga policia e shtetit dhe u prangos në Gjermani ku kishte kërkuar edhe azil, por që u refuzua nga gjykata e Esenit. Për sasinë rekord të drogës, u arrestua Armando Pezaku, i cili ishte edhe shoferi i kamionit që transportoi kontenieri nga ku ishte fshehur droga nga porti i Durrësit drejt Maminasit. Ndërkohë në pranga përfundoi dhe menaxheri i Arbër Garden, Donaldo Lushaj. Sipas policisë së shtetit, nëse 613 kg kokainë do të hidhej në treg, ajo do të kapte vlerën e 180 milion eurove.